Ndalemi tek analizë e veprës i huaj, romanit i huaj, nga Albert Camus. Romani i huaj është romani më i njohur i Camus. Ai është vlerësuar nga kritika si një nga veprat më të rëndësishme të letërsisë franceze të shekullit 20, në të cilën Camus i jep zë disa prej temave më të rëndësishme të ekzistencializmit. Elementi i parë, subjekti i romanit. Protagonisti i romanit i huaj është Merceau, një punonjës modest i një kompanie në Algjer. Një mëngjes me anë të një telegrami, ai merr vesh për vdekjen e sëmës, e cila prej disa vitesh qëndronte në një azil pleq në Marengo, fshat rreth 80 km larg. Nxiton të sistemoj punët dhe udhëton për të qenë në funeralin e sëmës. Gjatë funeralit, Merceau kishte një sjellje të ftohtë, ishte i impir, i pandjeshëm, gati në dukje mos përfillës, duke mos mbajtur mend as moshën e saktë të nënës së tij. Merceau nuk derdhet lot në varrimin e saj, dremit gjatë natës, teksa përgjon pran arkmortit. Nuk dëshiron as ta shohë nënën për herë të fundit përpara se të përcillet për në banesën e fundit. Pasi kthehet në shtëpi, shkon në det. Ktu ai takon një ish daktilografiste të zyrës, të dy shkojnë në kinema për të parë një film. Mëtej, disa ditë më vonë, ai dhe Maria bën një udhëtim në plazh me një fëmijë të Merceaut, Raymondin, dhe përfshihen në një përballje me disa arab. Merceau i merr shokut të tij pistoletën nga dora për të shmangur sherrin me arabët, por pak më vonë i gjendur i vetëm ball për ball me njërin prej tyre, teksa shtiste në plazh, ai e vret në rreth anaqazve si kupton. Përgjegjësia e pandehurit para gjykatësve përfundon duke i kthyer një rast të mundshëm vetëmbrojtje në një akuzë për vrasje me dashje. Mos përfillje e treguar në vdekjen e nënës së tij dhe në ditët në vijim është interpretuar si dëshmi e përbindshme antishoqërore. Prokurori çështjes përdor çdo dëshmi për të vërtetuar se Merceau është vrasës gjak ftoht, i pashpirt, kriminal i lindur që s'ka derdhur lot as kur varrosi nënën e tij. Por edhe hetuesi i çështjes habitet dhe dëshpërohet përpara Merceaut, këtij njeriu me shpirt të ngurtësuar, të cilin ai e pagëzon me emrin Antikrist. I akuzuari Merceau merr dënimin maksimal, prerje koke në giotin. Para ekzekutimit, në qelinë e tij, teksa prifti lutet për pendes në mënyrë që Merceau të shpëtojë të paktën shpirtin e tij, shpërthen fuqishëm revolta e Merceaut kundër vdekjes, kundër ligjeve absurde dhe mekanizmave që shtypin njeriu. Pikërisht, atëherë ai kuptoi se jeta e diellit mund të kishte qenë më miqësor dhe më të mirë me ta, por ishte bërë vonë dhe imazhi i diellit kishte perënduar. Dëshira për të nisur edhe një herë nga e para është sa njerëzore, aq edhe pamundur dhe e trishtueshme. Betejë e Merceaut me absurdin është shumë reale, shumë e prekshme dhe me fuqishme se ajo Sizifit. Ajo është betejë e njërit prej nesh, e secilit prej nesh. Sa i takon strukturës së romanit, kemi tri takime të personazhit me vdekjen. Romani huaj është i organizuar në dy pjesë. Pjesa e parë ndryshon nga e dyta, ndryshojnë nga mënyra e rrëfimit të ngjarjeve dhe asaj që rrëfehet. Në pjesën e parë, e përbërë nga 6 kapituj, Merceau, i cili është njëkohësisht rrëfyesi i ngjarjeve, i vëzhgon dhe i rrëfen ngjarjet nga perspektiva vetjake, duke përdorur rrëfimin e vetës së parë. Në këtë pjesë, personazhi narrator rrëfen jetën e vet, monotone dhe na njeh me situata për të cilave ndihet i pafuqishëm për të ndryshuar, çka bën që jeta e tij të mos ketë ndonjë kuptim të veçantë. Në këtë pjesë Merceau takon vdekjen dy herë, së pari si vdekje natyrale, në naftish varrimin e nesër ngushëllime. Një copë letër dhe 5 fjalë ja mundsojnë këtë takim. Po a vdes nëna se kështu thonë ca fjalë letre? A vdes ajo që e solli në jetë? Kjo është absurde. Qëndrimi mos përfillës i tij ndaj vdekjes së nënës duket sikur e intrigon vdekjen të vijë sërish ta vizitojë në kapitullin e 6, tashmë me një fytyrë edhe më të tmerrshme, me fytyrën e vrasjes. Në takimin e parë me vdekjen, ai nuk mund t'i shmangej dot. Herën e dytë, ai pre mekanizmit absurd të provokim reagimit e thërret vetë vdekjen. Ai vret arabin, vllajin e gruas së Raymondit, duke e shëndruar kështu në një kriminal i cili duhet të ballafaqohet me ligjin. Duke vrarë arabin, ai vret veten, siç edhe na rrëfen i ndërgjeshëm me fjalët e tij. Me ato katër të shtëna të shkurtra, trokita në portën e fatkeqësisë. Sa i takon pjesës së dytë të romanit, e përbërë nga 5 kapituj, ngjarjet rrëfen po nga Merceau, por ndryshon kënd vështrimi. Nëse pjesa e parë neve si lexues na përcjell se ai ishte i huaj, është ndryshe nga të tjerët e mjedisi që rrethon. Në pjesën e dytë, Merceau tregon shkallë-shkallë procesin e ndërgjegjësimit ndaj huajzimit të tij. Narratori Merceau flet për veten, por duke parë atë nga jashtë, përmes syve të tjerëve, ndaj rrëfimi bëhet në veten e tretë. Antikristi
Camus, premërin vetor e kthen një dëftor dhe me shoj shëndrohet në subjektin, nga i cili është kthyer gishti tregues. Tashmë, i dëgjeshëm që është preja e absurdit, ai nuk pranon të korruptoj vetveten, duke folur, duke përligjur krimin e tij, duke kundërvën atyre që dëshmojnë kundër tij, për të krijuar për vete rreth analetësuese. Ai shëndron besnik asaj çka ai është deri në fund kur i takohet me vdekjen për herë të tretë. Këtë herë vdekja vjen për të. Ajo shfaqet e çnaturalizuar, e demonizuar me fytyrën e kasapanës së neveritshme të dhunimit në giotin. Romani mbyllet me mersoj në pritje të çastit të ekzekutimit. I lehtësuar, pas protestës së tij përball priftit, i papenduar që nuk i nënshtrohet ligjeve të një bote që janë të tijat, për pa e humbur dëshirën për të jetuar. Sa i takon titullit, titulli veprës është një çelës për të kuptuar më mirë personazhin kompleks të mersojt. Përse, autori e quan të huaj. Së pari, emri i tij është i pazakont. Ai nuk ekziston në onomastikën franceze, ai është shkurtimi i kompozitës së krijuar nga bashkimi i fjalëve vdes dhe diell. Së dyti, është e pavësueshme arsyeja e vrasjes që bëri. Të vdesësh apo të vrasësh se të ra dielli në sy, kjo duket e huaj dhe nuk është një shkak revelues për një njeri të zakonshëm. E si mund të vras dielli pikërisht, ai që jep jetë e dritë gjithçkaje. Në të vërtetë mersoj për shkak të diellit që trullos dhe e verbon qëllon ndaj arabit, sepse në të vërtetë ai nuk ka motive të vrasë. Së dreti, mersoj nuk është i huaj për shkak se ndihet i tillë në mjedisin ku jeton. Ai zgjedh të jetojë në Algjer, madje i pëlqen jeta aty. Ai sa refuzon të shkuarit në Paris kur ja sugjerojnë. Por ky qëndrim i pazakont ndaj vetes dhe jetës është një qëndrim i pakuptueshëm për njerëzit në tërësit, të cilët kanë ambicie, dëshira dhe kërkojnë vazhdimisht të përmirësojnë dhe ndryshojnë jetën e tyre. Perceptimi i absurditetit të ekzistencës njerëzore dhe tjetërsimit social e bëjnë mersojnë një antihero që kalon në preekzistencë pasivisht. Ai nuk synon, madje edhe ku bëhet fjalë për gjëra me rëndësi si mbrojtja, miqësia ose martesa, nuk mërzitet për gjëra që gjithë të tjerë do të mërziteshin. Vdekja e nënës nuk ka parë gjykime, është krejtësisht i sinqert në një botë ku më të shumtët prej nesh të njëjnë sipas situatave. Së katërti, ai është i huaj për gjykatësit, është i huaj për njerëzit e azilit të Marengos, është i huaj për mjedisin arab, pasi krimi i tij konsiderohet nga ata si krim racial. Është krejt i huaj për priftin, i cili përfaqëson vetë dijen kristiane, pasi kurrë më parë ky prift nuk kishte takuar një njeri të tillë që para një dënimi të tmerrshëm të mos kishte frikë, të mos pendohej, të mos kërkonte falje. Së fundi, mersoj ishte i huaj edhe kundrejt nesh. Sjellja e tij e pazakontë është kaq ndryshe nga jona. Çfarë do të kishim bërë ne për të shpëtuar një dënimi të tillë, ndërkohë që ai pa qenë hero pranon të vdesë për të vërtetën. Kushdo prej nesh, nëse e vë një çast veten në vend të tij, do të dëshironte që të ekzistonte të paktën një njerëz që të na mbështeste, që të dhimbseshim, që të na mbronte, që të derte lot për ditën e ikjes. Sa i takon simboleve, kanë të bëjnë me nën tekstin alegorik tek i huaj. Salla e gjyqit nuk është thjesht një sallë e zakonshme ose jeta e mersojt gjatë kohës së gjyqit, por gjithashtu përfaqëson shoqërinë e kohës dhe jo vetëm atë. Gjyqtari, i cili është vetë shpallur arbitër moral, juristët, të cilët janë përfaqësues të dërguar nga shoqëria për të gjykuar sipas ligjeve njerëzore. I gjithë gjykimi simbolizon përpjekjen e shoqërisë për të racionalizuar një univers ose të paktën një zinxhir ngjarjesh që ekziston parend logjik. Akt gjykimi përfaqëson refuzimin e shoqërisë ndaj sjelljes pa kompromis të personazhit. Elementi kryqit. Simboli kryqit në këtë vepër është simbol më i gjerë se sa simboli krishterimit. Ai përfaqëson jetën pas vdekjes. Kryqi përfaqëson përmirësojnë gjithçka që ai nuk beson. Duke refuzuar ato dy herë, një herë nga hetuesi dhe herën e dytë nga prifti, ai dëshmon se urren nocionin se jeta duhet të ketë një shpjegim apo domethënie racionale. Mersoi sfidon përpjekjen e kotë të njeriu në kërkim të kuptimit ose për të besuar në diçka më të madhe. Elementi i diellit ka një ndikim të madh tek Mersoi. Dielli në thelb kontrollon të gjitha emocionet e tij, dhe kjo është që përbën një nga rreziqet më të mëdha për një djalë që nuk ka një marrëdhënie të mirë me diellin, teksa jeton me algjerët e mësuar me të. Në varësi të intensitetit të tij, Mersoi është i përgjumur, i zemëruar, i turbulluar, i lumturuar. Duket sikur ai e përdor diellin si justifikim për çdo ndjenjë që ai ka, madje edhe vrasjen që ai kryen. Çlloj njeriu është, dikush që lejon që moti të diktojë veprimet e tij. Element tjetër, djaloshi reporter në sallën e gjyqit. Ky djalë shfaqet në gjyqin e Mersoit në kapitullin e 3 pjesës së dytë të romanit. Ai është gazetar i ri, i cili e studion Mersoin
me sy të ndritshëm, duke mos shfaqur asnjë emocion. Vëzhgon me vëmendje çdo gjë dhe mersoi rrëfen se kjo i jep atij përshtypjen e çuditshme, sikur të ishte vetvetja që shite. Ky i ri përfaqëson vetë kamyn dhe përballjen e tij me absurdin. Sa i takon parimit stilistik të rrëfimit. Romani huaj solli me aftërisi në mënyrën e rrëfimit, çka është pika më e fortë e tij. Protagonistët, jo vetëm personazhi kryesor i gjithë romanit, por është vetë rrëfimi, i cili karakterizohet nga sinqeriteti plot. Duket sikur Camus bën lojë letrare, duke krijuar një personazh totalisht të privuar nga emocionet, racional dhe krejt mospërfillës ndaj zgjedhjeve që i propozon jeta. Fjalët shkurtra, sintakse thjesht, stil telegrafik, duke i thënë vetëm më të domosdoshmet. I kursyer në komente dhe shpjegime, i rrallë në përshkrime. Paraqitja e fakteve dhe ngjarjeve, të cilat japin përshtypjen se ku ndodhin pikërisht para syve tan. Por pa na emocionuar, janë disa nga veçoritë e këtij rrëfimi. Ftohtësia dhe objektiviteti i rrëfimit janë zgjedhur posaçërisht nga Camus, si mjete për të ngacmuar ndjeshmërinë e lexuesit dhe ta bëjnë atë të mendojë në mënyrë kritike, duke provuar tek ai sensin e gjykimit.